söyle yüreğim. ادي چایی مرزیدو ادامون یه مرزیدو پر دوهت کشت اندادر مهرد کیو فیرات کیو نوک دوهت اندادستن اکتا منیور تی ادین سپسه اون اده موندم چی تا بایه جیشکا رگولون ده تا جیت ایمه ما ایمه Pasta e më e rëndësishme atë ti. A mund në vërtet? Unë dështova në të gjitha. Nuk mundo. Mos më ndoni për këtë tani. Po, do të ketë disa të papërfunduara. Edhe për ty, por edhe për mua. Por jeta vazhdon. Gjyshja juaj ka të drejtë. Edhe ju do të keni një fëmijë. Një pjesë e jotja. Ti do të fillosh jetën përsëri. Plotësoje një pjesën që ju mungon. Dila është nëna e Gjyneshit, çfarë do që të ndodhë. Ajo është edhe motra jote dhe nëse dëshiron, ne mund të arshtyjmë divorcin. Kjo nuk do të ndodhë, Elif. Nuk mund të bëj këtë as me ty dhe as me Gjyneshit. Unë ka për të qenë nesër atje dhe do të bëj gjithçka që duhet. Dhe ti pasaj sa herë të duash, në fakt se kur të duash. Gjyneshin mund të amarësh, dhe mund të largohen. Atëherë ne, këtë mbrëmje, me Gjyneshin do të shkojmë në një shantashi. Si të duash gjithmonë.
Përshëndetje. Unë jam Suja Yıldırım. Të doja të regjistrohesha për sot. E mrekullueshme. Unë do të jem aty. Faleminderit. E kem baruar më mëngjesin? Të bëftë mirë. Gjunesh, unë dhe Firati do të divorcohemi sot. Për s'ka asgjë për të mërzitur. Vetëm martesa jonë do të përfundoj. Në rregull, shumë gjëra do ndryshojnë në jetën tonë, por e vetmja gjë që nuk do të ndryshojë është dashuria jonë për ty. Dhe ju të dy do të shihni njëri tjetrin shumë shpesh. Ai do të vijë, ne do të shkojmë. Unë të japë fjallën time për këto. Këtu është e pa mundur. Unë do të lëmë me motrën Fulja aty. Natën e kënë se kasonte, motra Fulja do të ketë shumë nevoj për ty dhe unë mendoj se ti do t'i ndihmosh mirë atje. Mundet? Në rregull. Hajde shko dhe ndroj rrobat. Vajza ime e mbar. Të lumë të shpirtim. Hajde. Vetëm unë dhe Firati do t'ulemi kështu. Vendos pjatën aty. E kini bërë omletin e preferuar të Firatit? Sude, Firati lindi në krah të mi. E di më mirë se ti se çfarë i pëlqen. Mirëmëngjesi, Gjysha. Eja. Gjyshe, unë do të iki. Duke shumë mirë. Po largoj shpangrën, apo ja? Unë nuk do të ha, Sude. Bir, ato e të ndodhë dhe pa tjetër sot kjo? Duhet që të jetë sot, Gjyshe. Me e vesë, miru pafshim, dhe jo bëftë mirë. Është të pipi klimi ose martese nuk është e qartë. Të gjithë janë të çuditshëm në mënyrën e vetë. O, Zot, në ndimone të lutëm ty. Amin. Amin. Zoti na ruajt. Ai, sa turp që është. Cila është kjo gjendja juaj kështu? Nëse dikush ju sheh, do të mendoj se ka një varrim në këtë shtëpi. Zoti na ruajt. O, Zoti na ruajt. Ai, hajdeni tani, qallëroni pak, hajde ju lutem të qeshim pak, hajde. Çfarë do të bëjtë zë tani, a? Ndërsa Elifi po ndohet atje, mua nuk më pëlqen fare. Nëse Elifi nuk do të kishte thënë që edhe kjo dasëm duhet të ishte një mbrëmje me kënë, atëherë nuk do të kisha filluar fare, por s'kemi çfarë të bëjmë. Unë do ta shoh. Vajz, mblesat e tua do të vinë apo jo? Duhet të hap telefonin dhe të përdasim ose ja, por çfarë mund të bëj çfarë? E këtu nuk ka asgjë për të bërë. O, Zonja, pun të lesh. E jetë sho. Ju sola porosit tuaja. Në mirë ke bërë. Në në ime, jeta ime. A keni marrë gjithë shka pra? O, mora gjithë shka që ishte në list. O, sa u lodha, betohen vështirisht. Jo e le, ti me rëbajzën ti me birë. E, po pra. Vështirisht. Nëna duhet më... Jo. Pse duhet të shqetësohet shpirtim? Ne du të meremi me gjithë shka. Mirë, mirë. Pastaj do të shkoj te babai se po më thret që në mëngjes. Patjetër kam të shkoj. Nëse keni nevojë për diçka, ju lutem ndihmoni. Mirë, hajde të flasim. Hajde, unë do të shoqëroj.
Sikur aja të vi dhe di t'i bëj punët. Shpirtim, do t'flasim. Në regull, shpirtim. Elifi do t'cjell Gjuneshën së shpejti. Mirë, por aje mirë ti? Nuk është në regull, Alper, si mund të jetë? Qëfar po bën mikja ime atje? Edhe ajo më thatë mos vija, nuk jam mirë. Jeta ime, Elifi ndoshta nuk donë të jetë më mërzis para dasmës. Êshtë si kur nuk mërzitëm, Alper. Mirë, por mos u shqetëso. Elifi është një grua e fortë, ju e dini. E di. Mirë, atëherë, bës t'jesh. Mirë. Unë të dua, shihemi. Kjo do të qëndroj me mua. Me sigurit do t'ja jep një Elifit këto. Po, pas takimi, Tali. Çfarë do të ndodhë pas takimi? Në një divorc me marveshje të ndërsjell, në takimin e parë përfundon gjithë shka. Shif, mërë. Dhe dhe thosha, ne do divorcojme pas disa orësh, apo? Ashtu si duket. Më pas e kërkuar? A, po. Duhet të bëj disa ndryshime në dhomën e Firatit. A, pse? Pse? A nuk mendoni së shmarzi që unë do të qëndroj në këtë dhomë? Hm? Unë duha një shtrat të ri. E vjetra, bashkë me ato kujtime të pakëndshme, duhet të shkojnë. Sude, nëse vreni, ata nuk janë divorcuar ende. Do të divorcojnë, pra? A nuk është ashtu? Në regull, më të qoni mua. Hishtë gjithë shka që ka nga ajo dhomë. Për më tepër kontaktuva me stilistë të brendshëm, për rësita gjërat të tila moderne, minimaliste. Ju filloni t'i grumbulloni gjërat. Më vjen keq, por nuk mund të bëj asgjë pa pyetur Firatin. Edhe unë ju këshilloj gjithashtu juve. Nëse vazhdojnë të më bëni me nerva, si ato të vjetra do të largojnë një nga një. Nuk do të doja që gjërat të shkoni kështu vërtet. Ju keni luftuar aq shumë për njëri tjetrin. Ishte e nevojshme kështu, zonja Zerina. Ndodh ndonjëherë. Nuk mjafton vetëm dashuria. Le të jetë ashtu siç dëshironi, zonja Liv. Përshëndetjen e Gjuneshën në rregull? Do t'ja përcjell. Shihemi. Kjo është për Gjuneshin. Çfarë është kjo? 5% e aksioneve të kompanisë do të jenë nën kontrollin tuaj deri në ditëlindjen e 18 të Gjuneshit. Firat, unë nuk mund. Elif, të lutem. Mos harro se unë jam ndaj e saj. Pikërisht për ta. Thank you.
vërtet mbaroja gjitha. Mbaroj. Gjuneshin, a mund të shihemi ndonjë? Kur të duash. Miru pafshim. Miru pafshim. Pra, zonja Sude. Nuk jeni vonë, keni kopra dhe fal një operacionit të vogël dhe të pastrojmë. Duhet të jeni të regullta për kontrol dhe do t'i pini po ashtu edhe ilaçat. Mirë, a mund të ngjelim shtazën? Sigurisht. Por, pas disa muajsh ju, mund të vini edhe me burin tuaj edhe njerë. Më dëgjo, unë nuk i thash që e humbëm fëmijën tonë. Ne vërtet donim një fëmijë. Më vjen keq që kam disa ditë që sillem çuditshëm ashtu në telefon, por... Jo, edhe aq. Unë do t'ju njoftoj dhe do t'jemi aty. Do të mbetem përsëri shatzën. Dhe do t'jemi shumë të lumtur. Divorcuan, apo ja, a kam baruar, apo ja? Për më tepër, gjyshe, unë nuk i besoj Elifit. A do të bëj gjithë shka për mos u divorcuar. Ferhat? Da, qëfar u bë? Si kaloj? Baroj. U divorcu. Qoftë për të mirë, Pirim. Për momentin kam nevojë shumë të pushoj. Do të ngjitem lart. Patjetër, patjetër. Ngrihuni. Çfarë duhet të bëj? Bëj unë tani? A ti që e diçka për të pirë, apo ja? A nuk e kupton as pak, bi? Ata do t'a duan njëri tjetrin, pavarësisht divorcit. Ndaj, mos shpresoni më për asgjë, do të jetë më mirë për ty.
qashti, pa tjetër e ke. Zonja Gëlymser, përse e detyroni vajzën? Çka janë këto traditat e modës së vjetër? Pse duhet të qaj ajo? Folia martohet me të dashurin e saj në fund të fundit. Shikoni për e sa martesa të palumtura ka? Dhe pastaj sigurisht që divorcohen? A jeni mirë, zonja Mina? Të gjitha këto do t'i përjetoni edhe ju kur do të fejoheni. Je i shqetësuar? Mos më pyet, baba, se çfarë është, lutem. Edhe unë jam përbesi shqetësuar. Herën e fundit që isha kaq shumë i shqetësuar ishe kur linde ti, biri. Mos, baba, të lutem, ti gjithmonë je i shqetësuar, të lutem. Ashtu pra? Sigurisht. Kur ta merrni fëmijën në krah, atëherë do të më kuptoni edhe mua. Do ta shihni si është. Baba i dashur, prit njerë, prit. Le ta kalojmë njerë këtë situatë fillimisht dhe pastaj do të flasim për fëmijët kur të jetë koha. Gja, Eshrefi. Shpirti, mirë se erdhe. Mirë se vjen Firat. Mirë se të gjitha. Vla, mirë se erdhe. Firat, kam dëgjuar gjithçka që ka ndodhur. Më vjen shumë keq. Gja, shef, të faleminderit, por sot është dita e Elberit. Dhe çfarë do të bëjmë? Të presim, vla, që të bëjmë. Do të jetë ashtu si thonë ata. Nusja nuk i hap krahët. Mos e ndiqni atëherë. Edhe ashtu është një zakon shumë i çuditshëm. A nuk është kështu, zonja? Çfarë është kjo lloj marrëzie? Asnjë barazi nuk ka këtu. Zonja Mine, këto janë tradita. Duhet t'i vesh nuses diçka me vlerë në dorë, ajo ta hap. Ai, zotim, qëfarë mblesëri e kjo që nga një armik? Mi qënë se të gjithë po e presin këtë gjë, atëherë do të bëjmë gjithë shka si pas traditës. Guri. Hajde, hape dorën, zemër. Qëfarë po bënë ti? Ulja. Nësë shqetësoj, dashur, ti, unë, Alperi, Eshrefi, do të bëhemi një familje dhe gjithë kjo nuk do të ketë as pak rëndësi. Shkëlqyeshëm, zonja Mine, keni vërë një gurë në dorë dhe çfarë po flisni? Jeta ime, unë këtë gurë e kam blerë në Indi 7 vjetë më parë. A ju stojnë të gjithë botën me mua? Në mënyrë të dukshme. Në regullat herë, le ta bëjmë kështu, ja kështu po. Ma jep mua tani këtu gjynesh. Gjitha do të kishte përfunduar para se nëna saj të shkatronte atë. Qetësohu. Ubë. O, vëlla, çfarë po bëjnë brenda këto? E shfarë du të bëjnë, po argëtove. Këtë drejtë. A mund t'i hedhim një sy? Gja e sref, të pak të një ju ndaloni. Do të thrasin vetë kur të vijë koha. Vëlla, unë do të hedhë një sy me zi për presë. Alper, po prit mërë vëlla. Unë mërzita vëlla, qëfar të bëjnë? Të veshim këtë? Të japim këtë në dorë? Shumë bukur, Gjynesh. Shumë bukur, apo jo?
Shpirti im. Shpirt? A je mirë? Po, mirë jam. Mos u shqetësoni për mua. Sonte është mbrëmja juaj, duhet të hargëtoheni. Hajde hyrë brenda të mos i lësh mysafirët vetëm. Do të shkosh edhe ti? Në rregull, hajde. Do të vij vetëm sa të marr pak frymë. A do të vish? Mhm. Hajde, e vazhdo. A Sonja, keni ardhur të ulini këtu? Është këna vajza son? Hajde, të vallëzojmë. O, sa bukur. E, mos një losesh, lëre të thahet, në rregull. Dëshiron ti bashkan gjitemi motrës Fulja? Në rregull. Unë do t'i dërgoj disa vëllait Alper dhe do vi. Po e rregulloj tani. Po e rregulloj tani unë. Unë e di se si është të jesh thëndër. Përshëndetje. Në fakt, nuk doja që të lije vetëm Alperin. Unë ju sola diçka për të ngrënë juve. Urdhroni, merrni. E, a është gjithçka në rregull brenda? Çdo gjë është në rregull. Ka ardhur koha, ku është Dëndri? Baba, erdhi koha ime, e përmenda në emrin tim. Çfarë prit bir? Hajde shko tani. Hajde. Po, le të shkojmë. E, hajde. E, shkojmë, shkojmë. Përshëndetje. Mirë se vini. Halo, sa mirë. Largo tani, të lutem. Dëndër, hajde të lutem, është rada jote. Hajde të shohim. Halla, Sanje. Duhet thyrë, Ramon. A, më kujtua, duhet të thehet, apo jo? Po. Okej, do të thyrëm njëherë, apo jo? Atëherë tani. U bë, mirë. Thyrëja. Unutup da affeder miyim? Yeni bir kader çizer.
Në fakt jam i ngrën, faleminderit. Bine, nëse ke mbaruar me mëngjesin, a mund të na lësh pak vetëm? Më duhet të flas diçka me Fratin. Po, mbarova. Ju bëj të mirë. Bir? Ja pra undave me Elifin. Çfarë thash dhe çfarë bëra nuk ndihmoi as pak. Tani më nuk më ka mbetur asgjë tjetër përveç se të uroj më të mirat. Por çfarë do të ndodh me këtë vajzë? A nuk e sheh, ajo i ka sy tek ti. Ajo vetëm po e pret lëvizjen tënde, është e dashuruar me ty. Çfarë po mendon ti? Gjyshen, në fakt ne e kemi diskutuar këtë. Është e vërtetë, do t'i vendos fëmijës një mbiemër dhe do të bëjë çfarë do që të duhet, por vetëm kaq. Kjo është fjala jote fundit? Po. Ju bëftë mirë, gjyshe. Ne do të marrim këtë arion, edhe Firati do të sjellë edhe lepurushin pak më vonë, sepse ne nuk mund t'i marrim të gjitha. Mundet? Në rregull, do e marr këtë. Ja, pra, erdhën edhe këputjet. Edhe unë i kam gjërat e tua? Ku e kam telefonin? Ku është telefoni im? Pra, mirë, ashtu. O, çfarë ka ndodhur? Kam humbur telefonin tim. Jam shumë vonë për te parukiera. Sigurisht, vajz, patjetër. Sigurisht, pra, sigurisht. Mirë, mirë. A, nën. Çfarë ka ndodhur? Ai tani çfarë bën? Kam harruar shiritat e flokëve. Pra, po dhe merr atë.
Ai, shpresoj që sot të shkojnë. Shpresoj, ai, shpresoj. I mora. Gjyneshi dhe Lipi do të shkojnë? Po, ata do të vinë në parukeri. Mirë, fustan, këpuc, kapse, flokësh. Mirë pra gjithçka. Hajde, vrapojmë. A të shkojmë? Hajde, hajde, pra të shkojmë. Hajde. Hajde, Sanje. Gjyshe? Da. A jeni mirë? Frati mirë është? Me kalimin e kohës do të vinë vetë bi. Nuk është e lehtë të divorcohesh. Është si vdekja. Çfarë mendoni se mund të bëj për Firatin? Je e durueshme bi. Gjëja kryesore është durimi. Gjithsesi do t'i hedh një sy. Firat? A, je i ftuar dikon? Shumë mirë dukesh. Jam rrugës për në dasëm të Fulja dhe Alperi. Pse nuk jam e ftuar unë? Sute kjo nuk është një pyetje për mua. Ti duhet ta pyesësh vetë Alperin dhe jo mua. E, mirë, nuk ka rëndësi, ne jemi miq, qysesi nuk mund ta humbas dasmën e ti. Base e kam haruar. Ti më prit, unë do të bashkojmë dhe do të bëj shoqëri. Të bëjmë gati. Sude. Jo. Sepse unë do të shkoj vetëm. Elif, Firat, e janë këtu. Miru pafsh. Ju jeni dëshmitar, ku i keni letrat të njoftimit? Më falë se dëshanua. Urdhru. Mirë. Je shumë e bukur. Faleminderit shumë. Dhe ku do shkojnë për muaj mjalte? Në Venedik. A të kujtohet? Më kujtohet. Ty të thash që nuk kam qenë akoma atje, apo jo? Por nuk e dija të thash të vërtetën. Por mund edhe të kem kaluar ndonjëherë. Në fakt asë unë se kam parë. Nëse do t'a shihje, do t'a kujtoja pa tjetër. Sepse njeri unë në përgjithësi kujton kur takon dashurinë e jetës së vetë. Unë me të vërtet dua të shkoj atje me të. Dhe më thënë, edhe me Gjyneshin, me pa tjetër, së bashku. Firatun dhe Gjyneshin do të ikim nesër. E ku do të shkoni? Nuk e di. Por ne dyja do largohemi nga Stambolli. Si kështu? Elif, ne... Firatun... Ai, ata e duke ardhur. Shëndes në emër të dy familjeve në këtë ditë të mrekullueshme mirë se vini dhe ju uroj argëtim sa më të mirë. Po e filloj me një herë tani. Zonja Fulja Bilgin. A pranoni të merrni Alper Duymazin për bashkëshortin tuaj, pa presionin askujt, me dëshirën tuaj? Po, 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 po. Po! Zotri Alper Duymaz, a pranoni të meni për grua Fulja Bilginin? Po! Dhe ju si dëshmitare konfirmoni? Po. Po. Atër edhe unë me aprovimin që më dha komuna që sot e tutje ju shpall juve bure grua.
shkilja këmbën. Këmbën. Shkilja, shkilja. Oh! E, shikon, nëse qëndron ashtu të shkilin. Shpirtat.